Programin e festës së abetarës edhe më madhështore bënin shfaqjet skenike të interpretuara mjaft mirë nga vetë nxënësit. Po, po, qështë të pi
dikon nuk do të jetoj me babon e doshur, nënën e lëmjoltën dhe gjyshen plok. E pse titrimi vogël nuk do të jetoj me ta? Ata nuk më duan. Si? Nuk të duan. Kush të tha ty? Po, ashtu është. Të gjithë më qërtoj. Mos zis ma lëgëtë, mos zis ma latë. E pse të qërtoj? Me qërtoj në dhe kur qave dhe i vi vogël. Që e sot për shembu, a i vi loj dhe qaj, e nëna me qërtoj. Qave dhe i vogël? E në bandë një mongëtor, dhe nuk